Në rrugën Gjergj Kastrioti Skënderbeu, në drejtim të autostradës për në Bajnë dhe në rrugën Pavarësia, po kërkohet ndrimi shtyllave elektrike. Drejtori urbanizmit në komunën e Malisheves, Ahmet Morina, tha se Keci nuk po i largon këto shtylla, duke krijuar kështu problem në projektet e para-para. Kemi startuar me dy këto rrugë dhe rruga Gjergj Kastrioti Skënderbeu në drejtim të autostradës për Bajnë, njëkohësisht edhe rrugën Pavarësia. Operatorët janë gjendje gati shmeria dhe jenë këtu punuar në maksimum për me arritë qëllimin sa më parë të dalim me planin dinamik në realizim. Mirë po të e pa ju edhe situatën që përshihet në teren, kemi bën një kërkesë nga Keci në Prishtinë që mundësisht në largohen këto shtylla, pak shtylla sa janë mes rrugës, edhe të largohen zhvendosen, në fakt për 1 metër e gjysë. Mirë po kemi hasur në vesh të shtortë dhe ende nuk po na i largon këto shtylla dhe na ka shfaqur probleme të mëdha për të realizuar këto dy projekte. Ai po ashtu tha se këto dy projekte mund të kushtojnë deri në 500.000 euro, po në qoftë se largohen nga Keci, nuk do të ishte aq i kushtueshëm. Njëkohësisht kërkojmë thirrje edhe në Kec, që sa më parë që të jetë mundur që Malisheva mos dëmtohet me këto dy projekte për realizim për shkak të shtyllave që janë rrugë, se Malisheva si kushton mbi 500.000 euro të dy projekte. A në fakt Keci të bëhet lla për shumë pak të shtylla elektrike që duhet largohen në zhvendosen për 1 metër e gjysë edhe nuk ka gatishmëri të vjen të largojë. Projekti për zgjerimin në rrugës në drejtimin Malishev-Bajnë ka filluar në shtator të këtij viti dhe përfshin një gjatësi prej 140 metrash.